Ne transmitim të drejt për drejt këtu në Report Televizion në studio live. Edhe ditën e sotme flasim për situatën më të fundit që po kalon kampi opozitar, duke u ndalur të ato përplasje që ka patur në qytetin e Lezhës gjatë një takimi që ka patur edhe sekretari Flamur Noka, por gjithashtu edhe Gjek Marka, një debat që ka patur mes demokratëve dhe që dyshohet se pas t'i fshihet Gjingjoni. Por do flasim më pas edhe për çështjet e tjera që lidhen me majorancën, deputetit që duan, por edhe si do jetë, sidomos përplasja që pritet të jetë mes opozitës dhe majorancës në Shqipërinë e Mesme, ku dhatje pritet që dhe partit të reja, sidomos nga djatha, të pretendojnë vota. Vjen me pjesën e dytë diskutimet për një tjetër tezë që është qarkulluar në fundjavë dhe ka patur edhe shumë reagime për të që lidhen me shtetin e ri Bektashi. Pikërisht për këtë do kemi një këndvështrim sa politik, aq edhe juridik, dësht i një gjë e mirë apo jo dhe çfarë mund të sjellë vendit. Nëse në pjesën e tretë do lidhemi përsëri me çështje juridike dhe do ndalemi te çështja Berisha dhe te dosja prish kompleksin Partizani. Para se të kalojmë te tretë ftuarit, shkurtimisht ndalemi te titull. Pak mbyllë hetimet për dosjen Partizani dhe pasi të njoh pesë të pandehurit me aktet kundër tyre, pritet i drejtohet gjykatës së posaçme me kërkesë për gjykim. Ish kryeministri Berisha nën akuzë për korrupsion bashkë me dhëndrin Maltezi do paraqitet në SPAK të mërkurën për të njohur përfundimisht me aktet kundër tyre. Për 4 orë, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha u përball me akuza për manipulim të garës për kreun e policisë së shtetit. Ai garantoi se procesin po e monitorojnë ndërkombëtarët dhe tha se janë skualifikuar 4 kandidat për mos plotësimin e kritereve. Komisioni hetimor në shëndetësi vjoj dëgjesat e dëshmitarve me 3 funksionarë të ministrisë. Një prej tyre kërkoi që koncesionari të kthejë në buxhet të shtetit faturat e energjisë dhe ujit, nërsa dy të tjerë pranuan se kishin firmosur në mirëbesim dokumente për mbledhje ku nuk ishin qenë. Tet muaj para zgjedhjeve, drejtuesit e rinj të qarqeve po bajnë takime me strukturat e partisë në zonat që do udhëheqin. Ata që kanë qenë edhe më parë në këtë pozicion janë më komod dhe ende nuk i kanë ndezur motorët për 2025. Drejtoria përgjithshme e tatimeve ka nisur hetimin e pasurisë për 33 milionerët e parë të vendit. Lista do zgjerohet edhe me 200 të tjerë deri në vitin 2026. Tatimet po ballafaqojnë të ardhurat e deklaruara me pasurinë që disponojnë. Kroqera Label del Adriatike ka futur vlorën në paketën turistike duke sjellë me qindra turistë çdo herë që qëndron në qytetin bregdetar. Në bord gjendeshin 159 pasagjerë nga Franca, Zvicra, Gjermania dhe Kroacia. Ministria e Shëndetësisë në Liban thotë se bombardimet e ushtrisë izraelite këtë të hënë kanë vrarë 182 persona dhe kanë plagosur 800 të tjerë, një bilanc i përgjakshëm që vjen pas kërcënimeve të ndërsjellta Izrael-Hezbollah.